Përshëndetje, vazhdoj me ushtrimin nga limiti I vargut klasa 12. Nëse kem një varg numerik, një thy për në, pra që e ka kufizin e përgjithshme a në baraz me një thy për në, atëherë ky varg jep rezultate të ndryshme për vlerën numerike n që është numër natyror. Nëse n-ja është 1, do t'jetë 1 thy për 1. Nëse n-ja është 2, 1 thy për 2. Nëse n-ja është 3, 1 thy për 3. Nëse n-ja është 4, do t'jetë 1 thy për 4. Nëse n-ja është 5, 1 thy për 5, e kështu me radhë. Nëse n-ja është 10.000, do t'jetë 1 thy për 10.000. Pra n-ja tenton në pafundësi. 1 pjesë tu për 1 është 1, 1 pjesë tu për 2 është 0.5, 1 pjesë tu për 3 0.33, 1 pjesë tu për 4 0.25, 1 pjesë tu për 5 0.20, e kështu me radhë. 1 pjesë tu për 10.000 është 0.0001 e tjera. Çka vrem në këtë rast? Vrem se ky varg vazhdimisht zvoglohet. Ishte 1, kufiza e parë, kufiza e dytë është 0.50, kufiza e tretë është 0.33 dhe më e vogël. Pra vazhdimisht zvoglohet në çdo kufizë apo në çdo term. Nëse n-ja ishte 4, atëherë kufiza e katërt është 0.25. Kufiza e 5 zvoglohet 0.20. Kufiza e 6 zvoglohet edhe më tutje 0.16. E kështu me radhë, dikur zvoglohet edhe më shumë. Kufiza 10.000 është shumë e vogël. E nëse n-ja vazhdon prap duke marrë vlera edhe më të mëdha se 10.000, atëherë ajo kufizë zvoglohet edhe më shumë saqë dikur bëhet 0.000001. Dikur bëhet vetë numri 0. Pra, limiti I vargut 1 thy për n, kur n tenton në pafundësi, është 0. Ja ku kam shkru këtu, ky limit është 0. Ja për shembull një rast tjetër, detyra e parë. Të gjendet limiti I vargut n plus 1 thy për n, kur n-ja tenton në pafundësi. Para se me zgjidh këtë detyrë, shikoni disa rregulla të limitit të vargut. Kam shënuar sa më thjesht për mos me ngarku me metoda të shkrimit sikur në libër. Limiti I cili do numër 3 është poj numër. Do të thotë kur nuk ka këtu vlerë n numri 3, atëherë përsëritet 3-shi. Nëse është 7, limiti I 7 është 7. Nëse është 10, limiti I 10 është 10. E kështu me radhë. Limiti po t'ishte këtu 3n, limiti 3n, kur n tenton në pafundësi, atëherë nuk është 3, sepse ky varg që po e rrumbullaksoj nuk është konstant.
por ka ndryshore në, ndërsa ky varg nuk kishte ndryshore, kishte vetëm 3, prandaj është limiti i tij 3. Do të thotë limiti në këtë rast nuk ekziston, nëse s'ka këtu në, nuk kemi pse ta shkruajmë limitin, është vetë rezultati 3. Nëse e ki dy vargje, atëherë me shumë në mes ose me minus, atëherë limiti ndahet. Është limiti anës plus limiti i bënës, nëse ke klapa. Nëse ke në klapa dy vargje me minus, ndahet limiti. Limiti i anës minus limiti i bënës, ku në tenton në pafundësi. Nëse ki limiti i 5 hera në, ku në tenton në pafundësi, nëse shikoni librat, kjo vetia këtu nuk shënohet 3 zakonisht. Shënohet për shembull për rastin e përgjithshëm limiti i një numri A, ku në tenton pafundësi është A. Dhe thuhet A është numër real, ndërsa këtu prap do duhet të ishte A ose një konstante C. Por unë për me kuptu jo ma letë, po e marr numër, konkretisht 5. E ky mund të jetë çfarëdo numri. Limiti i 5, nëse e keni një 5 që shumëzon vargun, atëherë 5 del para limitit kalon. Shumëzimi mbetet limit i anës, i vargut. Ky numër mund të jetë çfarë do, për shembull, mund të jetë 7/2. 7/2 del para, limiti i vargut mbetet. Nëse është numri -3, -3 del para, limiti i vargut mbetet, nëse është shumëzim. E njëjta vlen me pjesëtim. Nëse e keni limitin e një vargu AN, pjesëtu për një numër të çfarëdoshëm, për shembull 6, ku n-ja tenton në pafundësi, atëherë 6 del para, por këtu del si 1/6, sepse ishte pjesëtim. Këtu mund ta shënojmë 1 herë AN, sepse 1 herë AN është prap AN, e ky 1 dhe ky 6 dalin para. Mbetet limiti i anës, ku n tenton në pafundësi. Keni edhe veti tjera që ndoshta drejtimet e gjimnazit të shkencave natyrore përdoren më shumë limiti i fuqizimit, nëse e ki një numër të çfarëdoshëm, në libra thuhet nëse e keni një numër C në fuqinë AN, ku C është konstante ndërsa AN është varg numërik, atëherë limiti ngritet në fuqi, në eksponent. Unë e kam marrë një numër të çfarëdoshëm, mund të jetë ky 100, mund të jetë 70, mund të jetë 7 këtu përshkruhet. Mund të jetë 0.2, numër i çfarëdoshëm, mund të jetë 2/5, mund të jetë -3. Limiti ngritet në fuqi, sa herë keni rastet e tilla kur e keni numër, eksponenti është varg. E po ta zhdukim këtë eksponent, sa është limiti i numrit? Vetëm 2? Ja ku keni këtu vetin e parë, limiti numër 2 është 2. Pra, po mos t'ishte vargu këtu lartë, atëherë do delte rezultati vetëm 2. Sipas kësaj, limiti i çdo numri që s'ka varg është po ai numër, ose që është varg konstant. Sipas kësaj vetie këtu, që e tregum fillim të orës, sipas kësaj, këtu eksponentin e ka n janë 1,
Kur nuk ka eksponente, ka eksponentin 1. Atëherë, ja ku e keni të njëjtën, në eksponentin 1, limiti i 1 thy për në eksponentin 1. Kur në tenton në pafundësi është 0. Limiti i 1 thy për në katror, kur në tenton në pafundësi prapë është 0. Sepse e pat këtu në fillim, kur ishte 1 thy për 1 thy për 1, 1 thy për 2, 1 thy për 3, 1 thy për 4, ky varg vazhdimisht i afrohet 0-s, pra ka rezultatin 0. E po t'ishte këtu në katror, atër 1 thy për 2 në katror është 1 thy për 4, 1 thy për 3 në katror është 1 thy për 9, 1 thy për 4 në katror është 1 thy për 16, 1 thy për 5 në katror e kështu me radhë. Prandaj ky vargu i dytë tash që ka katror edhe ma tepër i afrohet numrit 0, edhe ma tepër se ky. Sepse 1 thy për 2 është 0.5, por nëse është këtu katror, atër këtu do t'jetë 1 thy për 4, 1 thy për 4 është 0.25, pra edhe ma tepër i afrohet 0-s. Prandaj këtu e keni limiti 1 thy për n në katror është 0, kur jeni tenton në pafundësi. Ngjajshëm limiti 1 thy për n në të tretën është 0, kur jeni tenton në pafundësi. Limiti 1 thy për n në të katërtën është 0, kur jeni tenton në pafundësi, e kështu me radhë. Vazhdojmë me detyrën 1. Këtu n ndahet edhe për n edhe për 1, sepse n është emëruar si përbashkët. N pjesë 2 për n është 1, 1 thy për n përshkruhet. Tani limiti, kur e ki klapa, limiti ndahet edhe për të parën edhe për të dytën. Pse? Sepse këtu në mes është plus. Shiko këtë rastin këtu, që e morëm vetin e dytë, ndahet limiti. Këtu ju thash ka dhe veti tjera, por nuk i kam shënu, do të shojmë në bazë detyra, ka na kërkojnë detyra, do të shtojmë vetin e sa është nevoja. Sepse limitet i kanë vetit shumë të thjeshta. Pra ndahet limiti i të parës plus limiti i dytës. Këtu limiti i të parës është 1, pra s'kam nevojë me shkru limit i nishit, sepse kjo vetia e parë këtu thot limiti i nishit është 1, sepse nishi nuk ka n, ndërsa kjo e dyta ka n. Kjo duhet shkruhet limiti. 1 përshkruhet plus sa është limiti i 1 thy për n. Limiti i 1 thy për n është 0. Atëherë kemi 1 plus 0. 1 plus 0 është 1. Pra, çka do të thotë zgjidhja 1? N-ja numër natyror prej 1 deri në pafundësi. Mund të jetë 1, 2, 3, 4, 5, 6 e kështu me radhë, deri në pafundësi. Nëse n-ja 1, do ta kishim 1 plus 1, 2. 2 pjesë 2 për 1, sepse n-ja ishte 1. 2 pjesë 2 për 1 është 2. Nëse n-ja është 2, atëherë 2 plus 1, edhe këtu poshtë është n-ja 2, 2 plus 1, 3, pjesë 2 për 2 është 1.5. Nëse n-ja është 3, do t'ishte
3 plus 1 pjesë 2 për 3, sepse neja tani është 3. Dhe 3 plus 1 është 4, pjesë 2 për 3, 4 pjesë 2 për 3 është 1.33. 1.33 e kështu me radhë. E shini, ishte 2, kufiza parë, kufiza dytë 1.5, kufiza tretë edhe më vogël 1.33 vazhdimisht zvogëlohen. Dhe rriti këtë numrin në sa dëni. Merre 100 nalt, 100 poshtë. Merre 1 milion. 1 milion plus 1 pjesë 2 për 1 milion. Merre 10 miliard plus 1 pjesë 2 për 10 miliard. Sa do që të arritni nën, do të shihni se ky varg vazhdimisht zvogëlohet, por do të amrin nishin. Asnjëherë narni nuk do të bjen. Nuk mundet me dalë ndonjë shifër 0.99 ose 999. Deri te 1 aty ndalet, merr vlera për nën sa dëni, miliarda merrni. Detyra 2. Limiti 7 thy për ne. 7 mund të shkruhet si 7 herë 1, 7 del para, me shumëzim, si pas kësaj vetis këtu, shini 5 dul para, 7 del para, ky limiti këtu është 0. Në bazë të kësaj është 0. Prandaj 7 herë 0. 7 herë 0 është 0. Detyra 3. Nëse e keni një varg edhe më të komplikuar, i cili kufizën e përgjithshme ka 2n plus 3 thy për 4n plus 5, ku neja tenton në pafundësi, atëherë ku ndalet ky limit? Neja është spari 1, pastaj neja 2, neja 3 e kështu me radhë. Vazhdojmë baras, zgjidhjen me herë. Pjestojmë lart e poshtë me n. Shikoni ku i kam shtu këto dy n. N. Tjerat sikur ishin 2n plus 3, 4n plus 5. Baras, pse kam drejt mi shtu lart e poshtë? Sepse një thys kam drejt me pjestu lart e poshtë me një numër të njëjtë. Për shembull, nëse është 4 e 2 një thys, kam drejt me pjestu lart edhe poshtë me 2. Pjestoj lart me poshtë e me 2, edhe poshtë me 2, edhe çka bëhet 2 pjestu për 2 është 1, 4 pjestu për 2 është 2. Edhe këtu pjestoj lart me n, pjestoj poshtë me n. Kjo pasi që është emrusi i përbashkët, është vije e gjatë, atëherë n-ja është pjestus edhe për 2n edhe për 3-shin. 2n thy për n, 3 thy për n. Edhe këtu 4n thy për n, 5 thy për n. Baras, n pjestu për n është 1, mbetet vetëm 2 ose 2 herë 1, 3 thy për n përshkruhet, n thy për n është 1, 4 herë 1 është 4, plus 5 thy për n përshkruhet. Baras, tani këtu limiti ngritet lart, numrus edhe në emrus. Limiti i pjesës parë, thyper, limiti i emrus
porosit. Këto tani limitin datë edhe për dyshin edhe për 3 thypërne. Por limiti I dyshi nuk ka n, nuk ka shkronjë n, prandaj n2 është konstante, përshkruhet 2, sipas kësaj vetis këtu. Limiti I një numri është pa I numër, nuk ka nevojë të shënohet limiti, është veç 3. Këtu e kemi veç 2. Limit 3 thypër n. Edhe poshtë 4 e përshkrujmë, sepse limiti I numrit 4 nuk kemi çka të marrim vlera për n, plus limiti 5 thypër n. Këtu 3 del para, 5 del para me shumëzim, sepse 3 herë 1 është 3, 5 herë 1 është 5. 2 përshkruhet plus 3 herë. Sa është kjo vlera këtu? Limiti I një thypërnës. Limiti I një thypërnës ishte 0. Fillim që shënova me ngjyrë të kuqe. Edhe këtu limiti I kësaj është 0. 5 herë 0, 3 herë 0. Spari duhet kryet shumëzimi, pastaj mbledhja. 2 përshkruhet, 3 herë 0, 0, 5 herë 0, 0, 2 thypër 4. Pjestojmë lart e poshtë me 2, edhe fitojmë 1 e dyta. 1 pjesëtu për 2 është 0,50. Shikone, n-ja mund të merr vlera prej 1 deri në pafundësi. Nëse n-ja është 1, do të ishte 2 herë 1, edhe poshtë 4 herë 1. 2 herë 1 është 2. Plus 3, 5. N-ja ishte 1. 4 herë 1, 4 plus 5, 9. 5 pjesëtim për 9 është 0,555 e kështu me radhë. Nëse n-ja 2, këtu 2 edhe poshtë 2, atër 2 herë 2, 4 herë 2. 2 herë 2, 4 plus 3, 7. E kështu me radhë edhe fiton një thys. Atë thys e pjeston, edhe kjo është vlera për n baraz me 2. Për n baraz me 1 është kjo. Për n baraz me 2, për n baraz me 3, 2 herë 3, 4 herë 3, plus 3 plus 5. Për n baraz me 4, e provon 2 herë 4, 4 herë 4, e kështu me radhë. Si shihet këtu, ishte 0,555, 0,555, atër është zvoglu. Pra ky është varg zvoglus. Atër është 0,538, atër është zvoglu prap 529, 0,529, atër është zvoglu prap 0,520, e kështu me radhë zvoglohet vazhdimisht. Nëse n-jës I jep vlera edhe më të larta, për shembull 500, kjo zvoglohet edhe më tutje. Nëse I jep vlerë 2 milion, 2 herë 2 milion, 4 herë 2 milion, plus 3 plus 5, I krijon thysën këtë formë, I pjeston dhe do ta fitojsh një vlerë edhe më të vogël. Por sa dëni jep një vlera këtij vargu? Miliona, miliarda. Asnjëherë nuk do të bini nar vlerën 0,50. Sa dëni merrni nën?
gjeni një numër shumë shifror, lartë e poshtë. Por nuk do të keni mundësi me dalë në numrin 0.49. Sepse limiti i këtij vargu zvoglus, kur eni tenton në pafundësi, është 0.50. Këtu është kufizimi ku ndalet ai varg. Detyra 4. E kemi këtë rast, tani vargu është edhe më i komplikuar. Shikoni këtu te detyra paraprake, n-ja kishte fuqi 1, kishte eksponentin 1. Prandaj kam pjesëtu lart edhe poshtë me n në fuqi 1. Në fuqi 1. Kam pjesëtu me nën në fuqin me nën që ka eksponentin më të lartë, sepse në fakt këtu është edhe një n në fuqin 0, sepse n në fuqin 0 është çdo numër në fuqin 0 është 1. 3 herë 1, 3. Edhe poshtë është një n në fuqin 0. 5 herë 1, 5. Cila prej këtyre fuqive e ka eksponentin më të madh? N në fuqin 1 apo n në fuqin 0? Është n në fuqin 1. Prandaj kam pjesëtu lart e poshtë me n në fuqin 1. Edhe te kjo detyrë, cila prej n-ja e ka eksponentin më të madh, me atë do të pjesëtoj lart edhe poshtë. Kjo ka eksponentin 1, n në fuqin 1, n në fuqin 2, kjo ka n në fuqin 0. Sikur te numrat binar. N në fuqin 2, n në fuqin 1, n në fuqin 0, 7 herë n në fuqin 0. Cila është n-ja që e ka eksponentin fuqi më të lartë? Është n në fuqin 2. Prandaj pjesëtoj lart edhe poshtë me n në fuqin 2. Sikur këtu që pjesëtova lart e poshtë me n në fuqin 1. Por këtu e po ta marr e vine gjatë, pastaj i pata nda vijat, ndërsa këtu direkt i kam nda. E para pjesëtu për n në fuqin 2 plus, për mos me kriju shkrim shumë, i kam nda direkt. Për mos me shënu vijen e gjatë, thy për n në fuqin 2. 3n, thy për n në fuqin 2. 4n në katror, n në katror minus 5, thy për n në katror. 5 n në katror minus 6n, thy për n në katror plus 7, thy për n në katror. Paras. Tash limiti ngritet lart edhe poshtë. Limit. Limiti hin brenda, limitit parës, limitit dytës, limitit tretës. Limiti i kësaj dytës nuk kemi çka me shkru, sepse kjo është konstante. Kemi thënë limiti çdo numri është vetë numri, s'ka nevojë të shkruhet limiti, veç e shënojmë numrin. Prandaj në vend numrit 4 e shkruajmë veç 4, e këtu dyja 3 thy për n dhe 5 thy për n në katror marrin limit. Ngjajshëm edhe poshtë, por këtu direkt kam kryer edhe një veprim njëkohësisht. Ky është 3 herë 1, 3 del para limitit. 1 mbetet 3 herë 1, se këtu para limitit është shumëzim. Edhe këtu është shumëzim. 5 del para, sepse 5 herë 1,
5. Ngjajshëm edhe poshtë. Sa është limiti i një thypërnës, që e patëm spjegu në fillim të detyrës. Limiti i një thypërnës ishte 0. Pra, kjo është 0. 3 herë 0. 3 herë 0 plus 4 përshkruhet minus 5 herë 0, sepse edhe limiti një thypërnës në katror është 0. Ja ku kemi shkru këtu, limiti një thypërnës në katror është 0. 5 minus 6 herë 0 plus 7 herë 0. I krymë shumëzimet, 3 herë 0, 0, 5 herë 0, 0, 6 herë 0, 0, 7 herë 0, 4 edhe 0 është 4, 5 pa 0 është 5, plus 0 është 5, 4 pjesë 2 për 5 është 0,8. Që të jeni të shpejt në test të maturës, nëse keni ndonjë rast të tillë, shiko si mund të zgjidhni detyrën direkt, pa vepruar në këtë forma. Cila ishte vlera më e lartë për nën? Ishte n në të njëjtën, n në të njëjtën. Prandaj rezultati I kësaj detyre do del 2 thyp për 4, ku janë n në të njëjtën fuqitë më të larta, ai është rezultati. 2 thyp për 4. Ndërsa këtu, cila ishte eksponenti, fuqia që ka eksponentin më të lartë? A ishte n në të njëjtën, a ishte n në të dytën, a ishte n në të tretën, a ishte n në fuqinë 0. Fuqia më e lartë këtu ishte n në fuqinë e dytë. Prandaj rezultati në fund detyrës do del 4. Shikon ku është afër n në fuqinë e dytë? 4 thyp për 5. Ja rezultati 4 thyp për 5. 4 pjesë 2 për 5 është 0,8 dhe kështu mund të zgjidhni detyrën lirisht nëse keni ndonjë rast në test të maturës, por